kur i kishin dritat, shkolla kishte një tip këmbanë të vogël, çange, që mësuesi zile, po ja ipte nxënësit, ai dhe ai tunte atë në përkatet e shkollës, se kemi pas shkollën tre katë. Si këmbanë delesh, po. Edhe problemi ishte tash që ne kishim histori. Mësuesja e historisë ishte shumë e rrept. Pavarësisht se un e kisha qef historinë dhe mësoja, historinë megjithmonë mësoja. Mi po, atë ditë nuk e s'kisha nerva për histori. Edhe çat bëj që mos merret vesh që do fillojë tjetër, mali zyshët që kishim orën, tash mund shkoj pak në tualet, po dhe mora atë zilen edhe më çefa te tualetet. Kërko, ato, kur zilja. S'ku marrën dhe ora. Se, kuptat, s'ku unë klasë rria. Klasë, kusha ka pas zilën, vinte erdi drejtoresha. Ti ishe pushim për vetë, ishe në regull. Unë jam bank të fundit aty, asë di është afare, ato të pysin, ato në pysin, mo Niku thoshin, po zilën, kusha ka marrë. Jera aftë pika, nuk e di kusha ka marrë. Jera aftë pika. Turp të kemë, që e kanë marrë. Ta një vjen kesh për këta, se duke të ti ke gënyër, diku. Po kam gënyër, se, kam gënyër dhe. Po ta një bësh pishman për gënyështrët? Ja. Farë, më vjenë mirë që kam bëa, dhe më thënë, kam vepru ashtu si që kam vepru se jam knaq. Si fmi, pra. Jam knaq. Po tani, të ndodhë thani që të gënjesh? Temi një gënje pashë, pas diskutohet, gënjesh të dhe e themin, po pa tjetë.